Një njoftim u lëshua nga gjykata speciale. Kjo e fundit të enjtën miratoj rregulloren për ndihmë juridike për persona të dyshuar apo të akuzuar të cilët janë të varfër. Por bara për vërtetimin e varfërisë bie mbi vetë subjektet e akt akuzës. Të dyshuarve ose të akuzuarve të varfër, ose pjesërisht të varfër, mund t'ju akordohet ndihmë juridike në përputhje me nenin 34 të ligjit. Bara vërtetimit të varfërisë së plot ose të pjesëshme bie mbi të dyshuarin ose të akuzuarin. Por shpenzimet e të akuzuarve potencial në speciale mbulohen edhe nga vetë qeveria Kosovës. Kjo pasi që me 31 gusht të vitit 2015, Kuvendi Kosovës pati miratuar ligjin për mbrojtjen juridike dhe mbështetjen financiare të personave të akuzuar potencial në gjykatën speciale. Të gjithë personat e akuzuar kanë të drejtën e kërkesës për asistencë në mbulimin e shpenzimeve të mbrojtjes dhe të angazhimit të mbrojtësit të pavarur me përvojë dhe kompetencë që paguhen nga buxheti i Kosovës i alokuar për qëllimet e këtij ligji. Por ku qëndron dallimi mes rregullores së gjykatës speciale dhe ligjit të qeverisë së Kosovës për mbrojtjen juridike? I pandehuri me plotësimin e një formulari duhet të demonstrojë se nuk ka mjete për pagesën e mbrojtjes, dhe në atë rast nëse gjykata speciale konstaton një fakt të tillë, atëherë ajo do t'i përballojë shpenzimet e mbrojtjes për të pandehurin, dhe është skema tjetër e mbrojtjes juridike përmes ligjit këtu në Kosovë, i cili pra faktikisht është ligj i cili financon mbrojtjen për të gjithë personat të cilët janë potencialisht të akuzum. Të dyja këto janë përdorur deri tash nga të akuzuarit potencial në gjykatën speciale. Me sa jam në njohuri është përdorur më shumë skema e financimin nga buxheti i Kosovës, mirë po ka pasur edhe shumë raste ku të pandehurit kanë aplikuar për ndihmë juridike falas në gjykatën speciale dhe ajo i është ofruar pasi që ata kanë dëshmuar se nuk kanë mjete financiare për ta përballuar mbrojtjen, faktikisht shpenzimet e mbrojtjes. Deri më tani janë dëpunuar të paktën 3 akt akuza në speciale nga zyra prokurorit të specializuar.